Një muzikant i njohur dhe të jetë i dashur për publikun, tashë 30 vite, pjesë e skenës sonë. E kemi fjalën për Ylber Aslanaj. Si ka shkuar rrugtimi i tij gjatë në muzikë dhe çka do përgatisen ata për këtë vit jubilar, e kuptoni në storja në vazhdim. Një emër që e kemi njohur për dekada me radhë, na ka argëtuar me muzikën e mirëfillë shqiptare. Është Ylber Aslanaj, i cili ishte i ftuar në emisionin Zoom, ku foli rreth rrisive të tij, duke e ditur që është i pranishëm në ansamblin Shota dhe në një emision javor. Unë zakonisht të koha është aty, vetëm duhet me shfrytëzu, nuk duhet me e gjetë. Koha gjithmonë është aty prezente, natyrisht përvoja e gjatë, për kushtimi të mësën me racionalizu kohën edhe me gjithë për ato që njëri u me të vërtim tonë me e ma. Një ditë e ti fillon herët me kafën e mëngjesit e vazhdon me angazhime ditore, ndërko punon dhe në gjëra kreative që kanë të bëjnë sigurisht me muzikën. Nëse flasim për jetën private, a i mundohë që atë pak hapsir kohore që e ka, ta kaloj me familjen dhe me miqtë të ngushtë. E kur jemi tek miqt, ai karrierën e ka nisur në korona. Si janë raportet me ish antarët e këtij grupe? Absolutisht pa ndryshueshme, qysh prej se njihemi, ne jemi edhe shokë, edhe kolegë, edhe miq familjar. Komunikim të përditshëm, kemi edhe aktivitet përbashkët, natyrisht jo të shpesht si dikur, për arsyna thjesht objektive, që sepse secili tash ka profesionin e vetë me të cilin mirët me përkushtim, po raportet janë absolutisht njëjta. Unë e them me krenari, jemi prej trave, ndoshta unë s'njoh grup tjetër në botë që ka qëndru 30 vjetë bashkë dhe s'ka ndryshu asë njëherë raportin në asë një moment. Por a do t'i kthet ndonjë mega hit i grupit të dikurshëm Korona. Aktiviteti jonë muzikor, e kam fjallën për grupin Korona, ka qenë ri orkestrim, ri aranjim, remix, që preferojnë tashme i thonë, të këngëve të tradicionale, shqipet, vjetrat, të dëshmuara, edhe absolutisht po. Duke folur për profesionin e muzikës që tashë 30 vite e bën, me njerë na kujtojt pyetja, sa ka pësuar ndryshime ajo duke ditur që koha në cilën jetojmë është moderne, e çdo ditë po ka këngëtar të rinjë në skenë. Muzika e ditëve sotme është sikur muzika e ditëve të dikurshme, edhe ajo para aty në ditëve të dikurshme. Natyrisht muzika evoluon, ecë me njerëz me kohët në këto ditë tashme, ecë më shumë, më shpejt. Edhe nga një herë nuk i kemi as të lehtë, as me e pranu, e as me e kultivu, ashtu si dojmë ne, sepse me gjithatë është diçka që do në studim, që do në përkushtim dhe nuk mjafton që me poshkë ka bëti kushtë televizor dhe me vrapu dhe ti mastina, ka njëherë mund shpedale dhe që shakë. Ka teknet të tilë që me apo pa dashje dalin që sharak duke dënduar që të bëjnë muzikë. Në të gjitha etapat, në të gjitha fazat, në të gjitha rrymat e reja, ka njerëz që e arrin, edhe ka njerëz që mbesin kopje e zbet, që sharak s'kisha thonë, po gjithmonë ka. Bashkëbiseduam tani për karrierën e dikurshme, ku ndoshta ka qenë më vështirë deportimi e lërëm stabiliteti në skenën muzikore.
E tani kur jeta ka marrë një tjetër kthes, duke u rritur çmimet e çdo gjë tjetër po shkon drejt luksit. Sa e ka të lehtë ai të vetë financohet e madje ta mbaj dhe familjen. Nuk mendoj që duhet të bëhet punë të tjera për me ja dal, e jo absolutisht me çdo kusht. Me ja dal është kuptimi i gjon. Dhe natyrisht me kujdiule, me kalu pushimet në Dubai, e me vëzit Ferrari, duhet me punu edhe pun tjera. Ndërsa për me punu, për me jetu në normal, mendoj që nuk duhet në ndonjë angazhim, kush e di çfarë ekstra. Ylbert, çka ke thënë që nuk shkon Dubai? Uroj të bëj me arritun për jetin, nuk kam rritë deri sot, nuk kam asi të ardhura dhe për mu e konsideroj që është diçka e shtrejt, ku shëti ndoshta prej ignorancës dhe nuk e di që ka dhe të lirë atje. Okej, e lëmë për momentin këtë muhabet e flasim për vitet e arta të Ylberit. A i ka qëndruar besnik kultivimit të muzikës së mirëfillë shqiptare dhe tingujve që sot e asaj dite i dëgjojmë ëndje. A me ndona i se i ka bërë krenar adhuruesit të zhanrit të ti? Po jëmë krenar për një, në një aspekt tjetër të kësaj pulle që ne nuk ju kemi nështru trendeve për me qëllim të përfitimit material, nuk i kemi të i kalu kriteriumet, natyrisht me atë sa ne kemi mujtë dhe dim, kështu që ndoshta pjesa cila bënë krenar për atë punë është kjo, që ne e kemi kultivu atë që kultivojmë më shumë ti për dashuri, se sa për interesa të përfitimit. Përfitimi vjen, është rezultat i punës, i ndoshta edhe nivelit të profesional që ti e arrin dërisa kryen atë detyrë. Na trego diçka drejt, a do muzikën si për herë të parë kur ke pas kontakt me të? Absolutisht po. A do më shumë? Gjithnjë. Gjithçka që një më mirë e do më shumë. Ylber Aslanaj për 8 vite me radhë ka qenë drejtori i ansamblit e tregon se kuadrot e reja që kanë zjerë shota kanë qenë për çdo lavdat dhe shtetit të Kosovës i kanë siguruar çmime të rëndësishme. Natyrisht unë mendoj, pa modesti, që ne e kemi avancu nivelin e ansamblit dhe e them prapë me krenari, që kudo në secili festival edhe kudo që jemi paraqitur, qofshin ata garus apo revial, preferim e thonë prezentus, ne gjithmonë jemi vequ prej ansamblet e tjera dhe në ata garus asë njerë si jemi këthy pas paku venin e tretë në festivalet të ma prestigjose, natyrisht shpesh kemi zonë edhe venin e pare në dytë. Kur u përmendëm festivalet, i kishim fjalën për ato ndërkombëtare, por si pas muzicientit kosovar, pse po mungojnë ato në Kosovë? Në kohët të mëhershme, festivalet ka organizu shteti, radioja, televizioni, edhe tash televizioni edhe radio nuk i kanë më edhe kushtet financiare që të organizu, sepse tash festivalet natyrisht për qenë të ndenja, për një radio televizion publik, për shabot, si që të të këja, janë gogjat kushtushme, fatkecisht, për këtë moment, nuk shoh që ka fjondit mjaftushme, duhet, sepse festivalet tash janë për një mend shumë të shtrajta, dhe është pak ma problem me i organizu. E duke na treguar se gjeneratat e reja janë të vedeshme që muzika dhe arti në përgjithsi ka rëndësi të veçantë për një shtetë. A i përmes kamerës son, ju drejtojt artisteve të rinjë me një mesaj. Po supozoj që emisionit të ujë ndjekin më shumë të rritë dhe unë e kam mesaj gjithmonë për ta. Tradita e jonë, qoftë muzikore, qoftë koreografike, qoftë kostumografike, është një vlerë e jashtë zakonshme, të cilën krejt bota e vlerëson, po atë sa i vlerëson ju ata të ujtë, ndoshta dhe më shumë. Pra ndaj unë bëj apel që ta kultivoni, ta duani, ta ruani, sepse është diçka me cilin për një me mund të krenuani.